Rastësi ose jo, arratia e Sasha Mjalkovit mediatikisht la në hije aktvendimin e gjukatës për rastin Monstra, ku treta akuzuar u dënuan me burg të përjetëshëm, një me 15 vjet dhe një tjetër me 9 vjet burg. Në këtë përfundim ka arritur agjencia Picasa, pasi më 23 shkurt ka monitoruar 400 media të ndryshme në maqinën e Veriut, ku janë publikuar mbi 9500 artikuj të ndryshëm. Arratisja ka dominuar si në rastin e prodhimit të lajmeve, po ashtu edhe reagimeve që kanë shkaktuar në përjetet sociale. Te kjo e fundit, madje, ikja e tij ka sjell 72% të reagimeve dhe komenteve në rrjet, ndërsa rasti Monstra ka mbetur prapa me vetëm 13%. Kjo gjë u debatua edhe mbrëm në Klik Plus, ku i ftuar ishte Zjadin Sela, kreu e opozitares Aleanca për Shqiptarët. Nga analiza që pa, Sela tha se nuk ka se si të shihet ndryshe, përveç se si spin dhe teatri i qeverisë dhe Mjalkovit. Dhe ligësia akoma më tepër thellohet, sepse në momentin që janë pyetje fat e njerëzish dhe familje shtetëra, dhe shqiptohen verdikte dhe dënime për cilën opinioni shumë ka qenë interesuar, të bëhen marrëveshje të tilla me një eksponent i cili është kryefjala e montimit të këtij procesi montuar politik që është i Monstrës. Për shtypje më të madhe, lëmbulimi mediatik në mediat maqedonase dhe ato shqiptare, tha gazetari dhe botuesi Lirim Dullovi. Monitorimi i bërë tregon dukshëm se mediat në gjuhën shqipe më së shumti kanë mbuluar gjykimin për Monstrën, ndërsa ato maqedonase ikën e Mjalkovit. Gjelet për shtypja se mediat shqipe me gjithë të i kanë dhënë më shumë rëndësi rastit Monstra, që reflekton realitetin në këtë shtet, në të polarizimit etnik të popullatës, dhe nuk është asgjë e re. Arratisja Mjalkovit, si pas opinionit të Besim Hodës, dëshmon më së miri se ky shtet nuk ekziston fare. Fatkesisht, në shqiptarët Maqedoni, brenda 30 vjetëve patriotizmin e kemi treguar duke bërë reakcion, dhe asnjëherë duke bërë reakcion. Dhe mbetemi fatkesisht ende në klasën e parë, duke u marrë gjithmonë me skandale, që koha po e dëshmon vazhdimisht që nuk janë të rastishme, janë vetëm për të fituar kohë. Monitorimi Picasas tregon se më 23 shkurt, në 136 media të ndryshme, për Mjalkovin janë publikuar thuajse 2000 artikuj, ose ndryshe 15 artikuj për një media.